Sonë të ndryrimin e natës, si funksionon puna nga shtëpia, cilat janë përparësit e cilat mangësit e punës jashtë zyrës. Si funksionon kjo gjë në Kosovë e si ua shpjegojnë të afërmet që paguën duke mos shkuar në zyrë. Në kur nga që ka përnoj, apo kur më shojnë më aty të shpija e me sena, në që ditë në shkaj të bëjë të përnoj, së më po përnoj edhe qysh po përnoj për shpijës. E kanë pak shtirë, ndërsa me përceptu. Zbidhjat e para kam punu krejt prej shpis, edhe u patë buo pak e lëdhshme. Po, e kuma një co-working, ku ka edhe njerës tjerë që punojnë si unë me kompani tjera, edhe kumë zëvëncu që atë parë mungesën e kolektivit. Edhe tash, kërë e bëm punën remote, është e kundër ta. Dhe më tënë, ti e përshtatë punën, ja përshtatë, më tënë, stilit tjetës. Kuda që je, kuda që do më shku, e merë punën me vetë. Disni son të ninin nga ora 21:35 për të mësuar më tepër lidhur me punën nga shtëpia.